Edhe me Ylpi nuk është nuk është. Po edhe për mendër, për këtë natë kam seriozisht. Po nuk është marre mor bandit o burrë, se unë kom lenë malt mor burrë, unë kom lenë malt. Sami është biznesmen, ka punu, ka lek, nuk është turp o vlla. Nuk është turp o vlla, me lyp kur ke nevojë, edhe me lyp. Lesi s'i kom lyp gjan hala, po edhe me lyp nuk është turp. Turp është me dal me sha ti Samin si të ka gjujt pare, të ka respektu. A më kupton o vlla? Ku i ka gjujt pare? Ty mër të ka gjujt lek edhe me mua mër. Unë i kom gjujt atij o bish, sa më kam marrë, sa më kam me sha Samin mër. Ty e bish gifte si më ka më ka gjujt. Ti duhet me bë një video Me sa më ka gjujt ai 40000, unë kom gjujt 10000. O bandit, ti duhet me bë një video. Sa ka pas mundësi o bish mos me met borxh. E ke pa Edi Ramën? Ah, e ke pa Edi Ramën si u ul në gjunjë para Melonit. Ti duhet me bë një video me ul në gojë para Samit, me thonë Sam, t'rujt Zoti, kush jam unë Sam me ta përmend emrin, Sami milioneri me aviona privata me jet privata sa e rrethoj Sami kur hyp në avion edhe e ka avionin me vaskë me hidromasazh dhet bjonde në avion edhe shko tuj desh një ka një kur hi Sami në avion i ka dhet bjonde me veti edhe shkon e tuj desh një ka një ty po ku të punë ty ose aty me me dhënë dhet bjonde mor legen muti po ça po ty as aty si punë kari për dhet bjonde mor legen muti o servil po Sami mu marr me ty o servil ty dy veç bythat puno se kari nuk puno Po hi ka burr. E dim shumë mirë ne. Mos lenam. Kapu me me tir do vlla, kapu po me marr. Po janë sot çuna, pjesëtarët e këtij muhabeti është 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 prezent Klevjo Ahmeti, është prezent për këtë muhabet, se e di unë se janë prezent. O Klevjo, pa les nuk e di a e di a s'e di Aleksi, po jam dijeni edhe për ato më kanë thënë, po. Por këtë Samin e bish më kanë thënë, ky është tamon, tamon kryesori që e ka nisë qit muhabet. Me të rreh ty? Po. Në shpi punë më të mirë s'ka bën kurrë. Ja, a do ma ma marr karin goj ti pari, me ja bën gati. Mos mos shaj. Po vjen më me merr ti pari, respektoj ti, pastroj ti pari. O bandit, se ti s'le me fol seriozisht o burr. Sami ka një gja. Ai është milioner, nese e shef dikush si mundohet mundohet me sado pak 1% mu tall me të, ai ky është pjesëtar i tyne o Ai tref o vlla, ai tref o vlla. Ai tref, tref se ka paret, nuk vjen mu kap me grushta me ty ai. Po pastaj ka provu edhe Aroni me pagu o bish, e ka pa edhe Aroni. Ka pagu edhe Aroni. Me ty? Po me mu. Har, nuk e, edhe për Samin nuk e besoj. O bandit, nuk e besoj se Sami merret me ty, se je aq njeri, nuk je... Nuk Okej, okay, të vinë këtu unë ja shife, ai në qoftë se më hin mu në live, në qoftë se më hin mu në live, unë ja tregoj me fakte se e ka bon qit gjë. Pse s'vjen me fol me mu live, masi e di se më ke më ke pres që jorë. Me hi Sami me ty live. Po, më po me me hi me mu live o bish, me thonë o bish çon këto muhabete. Se s'vjen dot se e di se e kom marrë vesh. Po nuk vjen kurrë more se në momentin që hin Sami me ty. E, legen muti se s'di gjë ti ti je kllashar, ti veç me hangër hardhuca je. Po nuk vjen kurrë more se në momentin që hin me ty live i bjen vlera o shok. O bandit, nuk hin Sami edhe me mua ka hi për respekt se ju kom dok njeri i thjesht ka hi 2-3 herë, ama s'hin ma as me mua vlla. Nuk hin Sami, Sami hin live me boleshula o shok. Sami hin live me milionera, me ata që a më kupton o vlla, kur s'hin ku hin live i Sam, Sami live me ne o, o burr. E di si i dukne ne Samit ere. Sikur bubreca. Edhe ka drejt o shok. Gjithë tu përmend Samin, gjithë tu sha Samin, demek e kanë Samin inat se ka lek. Po hallall ja ban zoti vlla, ka firmë, ka kamiona. Kamionat e Samit lëvizin tanë botën o shok, i ka lekt me djersë re. A do shkosh sot te festa e Samit ti? Çfarë feste? Ka festën sot ai, a do shkosh? Të ka ftu ty. Unë shkoj o vlla për respekt, se unë kam maksimumin e respektit për të, se më ka gjujt pare, ka gjujt lek. Ani merre do baby oil edhe nisu për Tiranë, se e ke në Tiranë ka të pret. O vlla, ai nuk takohet me mua edhe me më pa në Tiranë mos më jep dorën se i vje flliq se thotë ky Arusha mund ta ketë dorën me llesh se ka ndreq berret. S'merret Sami me mua s'me ty o burrë. Ose thotë mund të jetë ka i vje era djersë Arush. O bir shih edhe dritaret i kom bo blind shihe. Nuk shifet sam me pa krejt shpinë teme krejt dritaret janë është janë të blindume. Po Sami ka një gja, nëse ti i ulesh në gojë e i thua Sam o mret, t'rujt zoti respekt vdiqa marova, s'kam bukë me hangër, t'i çon 1000 euro për respekt o vlla. Thot ik, ik bandit merre filan orë, O filan vend. kurv, o kurva prike, unë vetëm zotit i ula në gjunjë, o kurva prike, Se edhe ti, nënës, o ti, kurva ti, prike, o kurv po Shqipërie, pa që o vlla. djali pa vlerë, o Jo se djali hi Sami fytyrë, live me ty, o as djalë jo me turin, Sami me ty. o djalë, o djalë Bandit legen. Po bandit o pa buk sot, a ke ngel pa buk po? Merri mi euro që atje me Western Union, ma qenë numrin e Djalë kurv, pashaportit vetëm sot edhe shqip na për të paragujve, edhe zotit sipër, o djalë.